nuk është keq që të, në proces të përfshihen shumë palë. Ajo që më shqetëson është që në bazë vitit 2008, ju keni qenë pjesë e politikës, dhe dini shumë mirë këtë. Në bazë vitit 2008, edhe përzgjedhja e presidentit nuk është se bënde rëndësi të madhe në vend. E para me heqjen e shumë atributeve, dhe dyta të paktën me atë cakun, i cili gjithmonë shkon tek të themi ka i negocimin ngushtë. Në demokraci, negocimi, në demokraci marveshja nuk është gjë negative. Ne japim konotacione negative, gjithmonë. Problemi është ka jo që, që i pa e tha me drejt, inflacioni e emrave tek ne është i frikshëm, për shkak sepse vetë si shoqëri, nuk është se jemi thjesht në këtë lojnë e demokracisë i brite, por pikërisht, duke pasur këtë lloj valence jo shumë të madhe, duhet jemi koshient për misionin që kemi në demokraci. Dhe të mendosh në këtë kohë që ketë kandidatura për pa fund për presidencën e vëndit, një vënd ku nuk kemi një model ekonomik, një vënd i cili vuan prej 30 vjetësh prej politikës, më duhet e tepërt. Por, jemi koshient për diçka, të paktën Partia Socialiste, kur ka qenë më shumë protagoniste Partia Demokratike, ka marrë pjesë në negociata. Ndërsa, jemi në një precedent sui generis, që Partia Demokratike nuk gjenë dot gjuhën me vetën e vetë, po i bën një shërbim shumë të keq demokracisë tonë, sepse nuk kemi mas demokraci i brite. Kam nevojë të konsultoj në një koncept tjetër për të ashtu, jemi, nuk e di, një sens të kemi 4 vjetë pa opozit, është krisi shqetësuese. Mo më vjen keq të paktën që në përzgjedhjen e presidentit është hequr ai caku i fundit, që kur palët nuk binin dakord, kur nuk gjendesh... Shkohej në zgjedhje. Shkohej në zgjedhje. Kjo do ishte një, sens shumë e mirë. Dhe diçka që s'më vjen mirë për parlamentin shqiptar, sinqerisht, është që të dyja palët nuk e duan referendumin. Do me thënë, jo thjesht në këtë moment për presidentin, po Shqipëria ka çështje të cilat duhet kalonin në referendum, për arsyen e vetme që me këtë lloj emancipimi demokratik që ka shoqëria jonë, ka nevojë që të edukohet nëpërmjet referendumit.